pikrisht para 18 vjetë, kur në Drenicë shpërtheu lufta e armatosur frontale me forcat serbe, edhe Prizreni, edhe rrethina Prizrenit ishte në mobilizim e sipër. Dhe jo rastisht me 28 shkurt të 98-s kur sulmue Drenica në Likoshon e Qiris, është rrethuar edhe Tusuzi, ku celula e para UÇK-s është sulmuar nga forcat serbe dhe është arrestuar njëri prej komandonëve të kësaj zone, pra Xhevat Berisha me shok. Jehona e pushkës së komandantit legjenar ishte mobilizimi përfundimtar i gjithë atyre që e ndinin vetin shqiptar, sepse ora e lirisë po thriste dhe kështu që edhe djemt dhe vajzat e Prizrenit si gjithë Kosovës, nga do që ishin, u mobilizuan në emblemën e ushtrisë qilimtare të Kosovës dhe i u përgjigjën thirrjes së familjes Jeshari dhe komandantit legjendar, dhe lufta e ushtrisë qilimtare të Kosovës u shtri në çdo cep të Kosovës dhe ne që kishim përgjegjësi për ta shtrirë dhe mobilizuar luftën në komunën e Prizrenit, fillimisht u vendosëm në malet e Vrrinit, pastaj për të përhapur në Kabash, Hasa, Nadrini dhe çdo kund ku ishte përgjegjësi e organizatorëve të fillimit të luftës edhe në komunën tonë. Natyrisht se mesazhi i rezistencës ishte shumë domethënës në prekaz dhe sot 18 vjet pas luftës ne jemi krenar për atë që kemi bërë për Kosovën, edhe pse natyrisht se ka edhe shumë për të bërë për këtë vend. Ku është Kosova pas kësaj epopeje? Po, Kosova nuk është aty ku ka qenë synimi i komandantit legjendar dhe synimi i gjithë luftetarëve të ushtrisë qlimtare të Kosovës, sepse kemi një situatë jo shumë të këndshme, kemi raporte jo shumë të favorshme të Kosovës edhe në zhvillimin ekonomikë, por edhe në raport me shtetin që ende vazhdojmë ta llogarisim armiqësor me Serbinë, dhe përkulja e qeverisë së Kosovës ka shi shtetit vrastar Serbia është e papranueshme, prandaj ne që jemi sot gjallë kemi obligim veçanërisht gjeneratat e reja që të punojmë për shtetin e Kosovës ashtu siç e deshti komandanti legjendar dhe gjithë ata që u flijuan për këtë vend. Pse sipas jush vazhdon të mbetet ende ai ndikim armiqësor i Serbisë ka shi? Po, lufta me Serbinë, si pas mendimin tim, është e papërfundueshme, sepse nuk kemi asnjë vendim apo urdhën të shtabit përgjithshëm të ushtrisë qëndrore të Kosovës, ku në mënyrë decisive precizohet se lufta ka përfunduar. Në anën tjetër kemi një Serbi e cila vazhdon Kosovën të llogarisë edhe me kushtetutën e saj si provincë, dhe vetë fakti që në bisedimet që zhvillohen me Serbinë, Serbia gjithmonë thirret në atë se po bisedon me përfaqësuesit e Prishtinës dhe jo përfaqësuesit e një shtetit, nënkupton se Kosova ende ka punë me Serbinë dhe faktikisht derisa Serbia nuk kërkon falje për atë që ka bërë në Kosovë, mendimi im është se me Serbinë ende kemi punë.